Babai dhunon vajzën e mitur, policia arreston në Pranga dhe 9 persona të tjerë. Policia e Tiranës ka arrestuar 10 persona për vepra të ndryshme penale, duke filluar nga vjedhja, shitja e kokainës tek dhuna ndaj bashkëshortes. Njoftimi policisë. Nga specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë Kavaj në bashkëpunim me DVP Lezhë, u bë kapja dhe ndalimi i shtetasve e J 57 vjeç, pasi në datë 26/10/2021 dhe 27/10/2021 ka vjedhur portofolat e shtetasve SHL dhe EM. Gjithashtu, nga veprimet hetimore, ka rezultuar se ky shtetas është autor edhe i 4 vjedhjeve të banesave në Kavaj. Policia posaçme Shqiponia në bashkëpunim me seksionin e narkotikëve bën arrestimin në flagrancë të shtetasit tek 31 vjeç, pasi gjatë kontrollit fizik hyqet dhe sekuestrua një sasi me lëndë narkotike kokain. Nga specialistët e seksionit për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar, u bë arrestimin flagranci shtetasit LL, 53 vjeç, pasi u kap nga shërbimet e qarkullimit rrugor duke drejtuar mjetin me leje drejtimi e dyshuar e falsifikuar. Specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë numër 1 bën ndalimin e shtetasit DR, 24 vjeç, për veprën penale vjedhja, pasi në datë 27/10/2021 kanë vjedhur motomjet në shtetasit GK. Nga specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë numër 3, u bë arrestimi në flagrancë shtetasit mi.tur me iniciale OM, 16 vjeç, pasi ka vjedhur telefonin shtetasit GSH. Nga veprimet ka rezultuar se ky shtetas është autor edhe i 6 vjedhjeve të tjera, vjedhje dyqani, portofoli, një shumë parash në një biznes, të një varse floriri dhe dy aparate celular. Specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë numër 6 bën arrestimin në flagrancë të shtetasit NH, 69 vjeç, pasi ka ushtruar dhunë fizike dhe psikologjike ndaj bashkëshortes së tij. Nga specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë numër 5 u bë arrestimin në flagrancë i shtetasit RK, 27 vjeç, pasi dyshohet se ka ushtruar dhunë ndaj vajzës së tij të mitur, e cila ndodhet në spital për ndihmë mjekësore. Specialistët e qarkullimit rrugor bën arrestimin në flagrancë të shtetasve IF, 50 vjeç, AK, 47 vjeç dhe NF, 20 vjeç, të cilët u kapën duke drejtuar mjetet për kace në gjendje të dehur. Specialistët për hetimin e krimit në komisariatin e policisë numër 4 referuan materialet në prokurorin pranë gjykatës së shkallës parë Tiranë për shtetasit L, 38 vjeç, i cili vuan nga problemet të shëndetit mendor skizofren, pasi në ambientet e spitalit ka kanosur me anë të një pistolete zhurmuese infermierën në spitalit. Në vjushmëri të veprimeve gjatë kontrollit të banesës, ju gjetën dhe ju sekuestruan në cilësinë e provës materiale dy pistoleta, njëra zhurmuese dhe tjetra çakmak. Një sasi fishek është të ngjashëm me ato zhurmuesi dhe disa veshje si ato të policisë. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë për veprime të mëtejshme.